Fati politik i opozitës tashmë i kalon të gjitha parashikime dhe është mjaft e vështirë për të parë se si do të jetë ardhmja e Partisë Demokratike. Për gjithë skeptikët të cilët fatin e Bashës dhe Berishës e kanë parë të lidhur me njëri tjetrin deri tashmë, rrugët e tyre duket se janë ndarë dhe jo shumë paqësisht. Edhe pse tashmë mban mandatin e tretë në kryetësi Lis Blu, me vendimin e fundit Basha duket se ka konfirmuar pozicionin e tij, edhe në sytë atyre të cilët deri tashmë nuk e kishin parë si një lider, apo që i kishin menduar se de facto këtë parti e drejtonte Berisha. Historia e Partisë Demokratike kur kryetar kishte Sali Berishën është mbushur me përjashtime dhe dëbime. Ato mbajnë firmën e vet Berishës kur ishte në kulmin e lulëzimit të tij politik. Në historinë e Partisë Demokratike, përjashtimi i Berishës nga grupi parlamentar i partisë ja i krijoi 31 vite më parë, nuk është i pari në radhën e krerëve të kësaj partie. I pari që provoi goditjen dhe përjashtimin nga Berisha ishte Gramos Pashko, një nga bashkthemeluesit e Partisë Demokratike. Ai u përjashtua në grupi parlamentar në vitin 1992. Bashkë me të, Berisha përjashtoi Arben Imamin, Ridvan Peshkëpin, Periklit Tetën, të cilët më pas ju bashkuan partisë Aleancë Demokratike të Neritan Cekës, me të cilën Berisha ishte ndarë shumë herët. Në vitin 95, Eduard Selami ishte kryetari që drejtoi Partinë Demokratike për 3 vite më herët, ku u largua si kurban për dështimin e kushtetutës së vitit 1995. Ai kishte qenë themeluesi i kësaj partie dhe një ndër njerëzit më të rëndësishëm të saj në orët e para të krijimit. Por historia e zhvillimeve politike e largoi nga PD-ja për ta lënë për vite me radhë larg kësaj partie dhe larg Shqipërisë deri në zgjedhjet e vitit 2017. Përjashtimi më i bushëm ishte ai i janarit vitit 1997, i kryetarit të parë të Partisë Demokratike Azem Hajdari, që i kishte drejtuar këtë parti nga 1990 deri në vitin 1991. Përplasjet mes tij dhe Berishës arritën kulmin. Udhëheqësi i protestave antikomuniste Azem Hajdari përshkallëzoi aksionin me sindikatat kundër qeverisë së Partisë Demokratike pas disa protestave që kishte zhvilluar në dhjetor. Si kundër përgjigje, Berisha e përjashtoi Hajdarin nga Këshilli Kombëtar i PD-s, si dhe si kryetar të Komisionit Parlamentar të Rendit dhe Shikut. Në po atë vit, në 1997, Berisha përjashtoi edhe disa eksponentë rëndësishëm të PD-s, si Dashamir Shehin, Alfred Serreqin dhe Tomor Malasin. Një val tjetër përjashtimesh do të prekte Partinë Demokratike në vitin 2000. Reformatorët brenda kësaj force politike nuk mund pranoheshin nga kreu absolut i saj Sali Berisha. Sëpata do të binte mbi Genc Rulin, Leonard Demin, Genc Pollon, Tritan Sheun, Ferdinand Xhafernin dhe Ylli Vejsiun. Tritan Sheu e kishte drejtuar Partinë Demokratike nga 95-a deri në vitin 1997, e po ashtu për pak kohë edhe Genc Pollo. Reformatorët dhe dëbuar formuan Partinë Demokratike të re, ku Sheu bë nën kryetar. Një tjetër përjashtim që bëri buj ishte ai Spartak Ngjelës në vitin 2006, pas një audio përgjimi mes tij dhe Berishës, kur ky fundit ishte kryeministër. Në kryet Partisë Demokratike, Basha përjashtoi Rudina Hajdarit, Myslim Urizin, kur ata nuk pranuan dorëzimin e mandateve të deputetëve në vitin 2019. Ndonse Berisha ka deklaruar vazhdimisht se do të vijojë të mbetet pjesë e PD-s, ai gjithashtu ka paralajmëruar një lëvizje statutore brenda partisë, duke e quajtur rikthim të PD-s në piedestal.